Sali Berisha e ka cilësuar si vendim historik dhënjen e vulës së Partisë Demokratike Komisionit të Rithemelimit. Në një mesazh në Facebook, Berisha shprehet se ky vendim parandalon kapjen e vendit nga partia në pushtet. Nga ana tjetër, Berisha shprehet se dyert e Partisë Demokratike janë të hapura për demokratët dhe se do të lejohet mendimi ndryshe në parti. Gjithashtu dhe drejtuesit e tjerë të Partisë Demokratike kanë bërë thirrje për bashkim. Demokratët sot janë të bashkuar, sot vendimi i gëzon ata, por sot është një ditë e keqe për regjimin, sepse demokratët e bashkuar nga sot do të kenë vetëm një mision, shrënjosjen e këti regjimi, e këti narko-regjimi dhe këthimin e shpresës për Shqiprin dhe për Shqiptarët. Një opozit e përqar ka marë fund, një opozit e zvaritur ka marë fund, sot Shqipëria ka një parti demokratike të vërtet, sot Shqipëria ka një opozit të bashkuar, një opozit të vërtet që do t'i japë zë asaj.